me bombat barua, po, po, pasi kjo e popa, tu. Hajde në bajnë që këtë shkopin, tu se të marrë një shkop tjetër të gjatë, që t'ja vejmë tu që të lyme pjesën ati për bajqin, se rejtën edhe boja dëmë, bajnë që këtë... Hase për bajnë! Në bajnë, së da... Qesh për qesh, të zuri për eqë! Së zuri, me së zuri! O, zoti ma! Kur nuk më pushoj zemra, sot, nuk ka për të më pushuar të. Usa gjuna! Jo, jo, kush të pushoj sot, s'ka për pushuar kur, po kam thënën që memi im ka zemër të fortë, memi. Po, si, po, si, të fortë. Po, memi, po, pse i qanë, ta që du bërë të lipin, pse i qanë? Po, isha në gjumë, duke ndruar, kur plasi kjo dreqë pomë, që jo në... Ua, më rënë të pika, më rënë të mua. Po, që ndër ka qenë kjo që të paska tromaksur ka shume? Ua! Ua, po, që i kam pare Europën. Ua, të më rëshme! Kam parë gomar. Gomar? Gomar? Dhe qëfar gomari unë? Qa gomari me? Gomari kuq. Ondrat me gomar të kuq i kam tërës të gjitha më dalin. Edhe mami shikon ondra me gomar të kuq. Të gjitha i dalin edhe asaj kuq. Qa të e me t'i dalë? Gomari me gjithë gomari së po. Suaj, lipit me sinceritet. Qa të bëndë gomari me? Më vinë të rotë. Rotu! Memi, memi! Shpas ke i qurë me korbë. Në fërënë, kë gomari, mashkull isha pa femë. Herë më bëj mashkull, herë më bëj femë. Leri herët, në fundë si du bëti pa. Në fund mashku. Mashku! Memi, memi! Shpas ke parë, qamet me sy me e zesa. Po, digjo, me ndohu se mos ka qenë femër dhe nda qefit është dukur mashku. Mashku ishte po këse përë. Po jo me se ka problemi në në shumë. Hëna. Makarona. Makarona ke për drejpa. Ma shumë si si zoj po, do t'a reguloj më shpejt. Si shpejt? Shpejt po, pa unë mutur për një dy ore këni ka. Për dy ore? Shpresojm. Po mos qaj me, mos qaj, tu për të dipi mos qaj. Po ku e gjetër të doja që, ku e gjetër? Ta kam gjetur unë, ta ka gjetur jo të mbes Erminia. Erminia, thot, Gjilda. Qështë kjo, Ermini? Gotja keni vëna të Gjilda nga mbra, pëse tamam, tamam, mine e ka emrin ajo përë. Bu që ima dhe gjokë? Kur dhe? Unë po nuk e pash vajzën sot në koncert, unë do të të shmanë. Eja, pasaj edhe mbaj një grua të shmanë. Se elektorët europian sot e kryojnë mendimin, pra sot me të dy. O hidemi në Europë, po mbetemi këtu, në këtë palovën përshemë. Me të bëhef të lipi të shi. Si të vemi, si mos vemi, ata do t'a kryojnë mendimin e tyre. E kryojnë, mos si t'a marrin vesh. Si t'a marrë, të shirë, si të të vijë t'a marrë, se të thash, si të vesh, si mos vesh, Europa nuk do marrë mundimit, konsultohet, as me memin, as me lipin. A pika, a pika logaritari, po shkollajti bësh logarit ati e ku i bënti. I zoti, është ta i që dit logarisjet në Europë. Unë s'kam qenë në një në Europë, s'kam qenë. Unë derin kam shqitë edhe më pëllyhe. Ike dhe i duaj gërqeres të duaj gjuar. Po, të me, unë atë e vdes. Unë e vdes të duaj, hajde, hajde, hajde. Hajde të di. Më njërë, më ka nevoj, më ka nevoj. Se bëj da. Jo, sinqerisht, po nuk kam zemër unë, nuk e bëjdo të më përshu. Po si nuk e bëndo, shpar jetë. Je burë. Po qëfar jetë? Më të shenjë 20 e ca vjetë martuar, akoma se ke marrë veshën që jam përë. Buqe, në bas të të dhonave që ka marrë, selektorët e Europian do të qëndrojnë në radhën 10. Unë bëra të shmosë dhe gjitha 6 bileta për radhën 10. 2 të 3 dhe 4, 2 të 14 dhe 15 dhe 2 të 23 dhe 24. Kështu që... Mendimin e përgjithshëm të selektorëve europian, do ta marrim. Më falë, tu bëf të lipi se këtë sari ta kuptojnë, si do ta marrim vesh se ne po që folur
për të quhe në një europian që, a, aziatik që ne jemi ku tre qametin. Ske prirje fare për detektiv, po nuk e kupton se pse i preva këto 6 bileta? Jo! Tre buqi, do t'jemi unë, ti edhe Gjilda. Pse? Tre të tjerë do t'jemi përkthyes të frëngjishtes, italishtes, dhe gjermanishtes. Do me thamë se gjo! Neni, ne kur të vejmë atyre, do mos do të rrimë Peçevic, neni! Peçevic, bile do ndajmi që t'ek autobuzi. Pastaj kur t'yjmë atje në sallë, do të qëndrojmë shumë, indiferent. O, Nemi, Nemi! Si e, faleminderit, si të ka Lipi, si të ka! Detektive t'ka! Matahari t'ka! Të bete, kurda! Buqi, që pegojnë se nuk duhet të marri vesh. Po, të shine do në shkë! E! Onda të tregojnë! Ore, gëlqere, ke shumë gjatë e ke gjuën, zërë. Ore, qymyr, ti ke ardhur të lyesh apo të dëgjosh biseda me botës? Të lutem shumë, të lutem shumë, unë bëra shmos që mos dëgjoj asgjë. Po ju nuk bisedoni, ju ulurini, da, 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 që mbeu, dhe shkap, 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 Jo, jo, jo mos e diskuto. Është agjenti njerëzve që nuk e duan vajzën. Ne nuk e besoj. Nuk e besoj se me ç'kemi dëgjuar dhe me ç'kemi shpjeguar pak literaturë të huaj rreth agjenturave, rreth mataharve, nuk ka dalë në një agjent bojaxhi. Jo, mund ke dalë në një gjelltor, në një berber, po jo. Ç'e mund të ndihmita? Ole, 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 ole. Mos u shqetësoni, zoj! Mos u shqetësoni, do të rishë! Qemos, me gjitha të shqetësimi duhet! E dini njësë ato, aktorët e cirku t'i duaj lartë atë në gjithur në përshkall, e kanë të siguruar jetë... Avash t'i avash, që nga bande zotrote, dervish! E ti t'i gjire që moti familjarisht kemi qenë akrobetër? Ja ta thejmë, unë jo, të tajrë koptohet që nuk i placonin kushtet, po pjesa drëmunës e familjes, originalin nga majmuni e kemi! Atë të them dhe unë, mëjzotri, se majmuni, zonjë, mjetë sigurimi ka pishtin. Kërza unë kam të kshifti këtu që mbarë të kekon të dojë. Edhe këte e dim, po luaj duart se duhet shkojmë në koncert dhe ti naturisht dhe shkosht e këllyshët e tu. Hema, se ke një mhal me kullu fërke, duan të anara. Tani për tani nuk kam asë i prokopim familjar. Që? Jam beqo. Ce i bënua, po do të regulloj, regulloj me vërë. Beqo? Ja, beqo. Si jo beqo? Po, beqo! Ma mirë, pëse je vënuar ka i shumë, zëtrote? O, pëse jam vënuar? Po, kam një zi pak të vockit. O, beqo! Jam pak pa shpizo! O, beqo! Ore, beqin! Beqin! Pa, nuk, dojnë që ka shumë si... Si nuse, ke gjetur gjenë në njështë? Si nuse, da. Për nuse, së është problem fare, zonjë. Êshtë bushu Europa me nuse. Jo, more! Da një nato në kërkim të sajde... Tak, jam e siri tjerëzë, tak i put krau tjerëzë, tak e qoj në shpiju, për të lirë jam qoj e bashku, se për nuse, kam i tërguar pare, jam i shumëndër pare, e pas ke zgjidhur problemin të shqime për nuse, e pas ke zgjidhur. Kështu si që ka nisëm ty, jo koncert që nuk do të shofim, po nuk do të klejmë as gjumë. Po qëfarti bej, me qëfarti bej? Ta ra, haj se po e ra. Do shera dot? Se rase më re? Jo, mos më rinte, u e rinja! Fu që u bëm gazi botës, kemi gjithë ditë shumë me benevret në përkembë. Pri që të mbaroj bëja gjiu e s'ka, pri që të mbaroj e s'ka. Ka dy ditë jetri vetëm dy shemen ka lyve. Të lutem shumë, po më fillojnë e eset, po të tema. Shë të do të lipi të që dhe s'plasim dot? S'plasim dot se nga dion lafe dhe nga tregon ke selektor të Europës? Jo përgje, po të mbeten dhe ata në gëfyshte tu, shqip pa pun. Të urdëroj, të mos më flasë shmë, se po më afrojnë lotët. Ajo lotët mbaj, mbaj lotët me mi, mbaj se do kemi se pepe se me virë në moshe kemi që që. Sa është ora? 7:33. Ja më kujtimi thot 8 pa fix, thot. Ua! Që kemi? Buqi! Urdo! Vajza! Që vajza? Po mbaron koncerti! Po mime, tu bërë të lipi të shimë! Lipu Europa! Po mime, po se shqe sërshme, tu bërë të lipi, po mos të ditë në balkon, mama! Po mos të ditë në balkon me stresin e me shqyre! Veja qyre! Qiko!
se do të marrë me gjithë gjyne e do të përpjek për leo, mora vesh apo jo? Po që kemi punu tata, që punu ti me? Atë që më bërë ti mua, atë që më bërë ti mua, atë që më bërë ti mua. Po që farë të bërë me, tu pëmë të një? Atje! Duhet a veniri vajzës kurse ne rrime dhe luaj me një copë boja gjë. Iku Europa, buqi. Iku Europa, iku Europa, iku, iku, iku! Iku Europa, pitfu! Iku Europa! Se më të shmande me këtë Europë, mora vesh apo jo? Më të shmande! Më duke të vedja klandestin shpitime! Mas më bërtit mua. Mora vesh apo jo? Po më, mos firme, mos firme. Po mos firme se, se do të gjoj ma Allah e do thonë pasaj Raul i pi me remen. Mua më merë të keqen ti se do thonë Raul me remja lipin. Po mi me më rri unë. Më se ndonë gjë, se mos e shera parë, po. Që do nga kërkoj qupa në përsa? Kërko prindin ande ish, kërko prindreshën të i gjekundi për... Ti nuk e do qupën edhe pikë. Më mërë keqe, nëse dua qupën. Qupën e dua dhe në qipën të përse ty unë, po? Se nuk shqetsoj. Po nuk shqetsoj, nuk shqetsoj, moj se shqetsoj një vetës. Po saj dhe pot në ambes. Pa e shdo në ambes të derë. Po ka opera këtu, ka estrada këtu, ka cirke këtu. Këtu? Këtu me kuda. Uno e qoj qupën e Europa për qas. Familjet që kanë një njeri që studion në Europë tregojnë se janë me nivel të lartë. Po kush ta tha, moj, kush ta tha? Ti vesh si ç'të mund edhe nuk e luan as tobe. Franca, yes. Italia, oui. Gjermania e bëjnë kulturën. Da, da, da. No, moj, no, no. No. Ai, tindrin, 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 tindrin. Ai, gip, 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 gip. Tarësh kë gipi, mama. Gipi. Meni. Gipi spanjolli. Ua spanjolli, po ku hynë Spanja në Europë, mërë e fuqi? Iqë mendjen, iqë mendjen. Arova që Spanja hynë Qeqeni. Në shtëpin tonë, o hynë e dalin vetëm artist europian, o bisedohet vetëm për Europën. O festohet në një diklinje madhe në një artisti të madhe europian, ose unë pëlcas buqi i vras vetë. Ti kamës nuk i kërën, o di jo, nuk e halipja tek. Jo se halipja tek se nesra, pas nesra, vjen do një nga këta selektor të Europës e thotë, zoti Lipi, a mund të në elqo shpin, mund si ishte dhe pa qira se e duan për shoqatën e artistëve të Europës? Ua, ku ku ta gjeju në të fatë, o zotë në të... O lere, Fatimaf, unë shpitime jam. Rri, si ndo zote sot me benevrekë. Ka rasit të shtunave edhe pa benevrekë. Ajë, europiani me njerë, se mos ka puna ju. Ja jep nga me njëzit e rindarka ju. Ba, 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 ba. E të shfarë është kjo, mërë, bëqin, da, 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 da. Mimi, të lutem se i edhe intelektuale kem baruar të mesmen për ndërtim. Bam, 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 është a ju Beethoveni. Wow, more puqi, po ti nuk e ke idenë sa bukur është flesh me Beethoveni. O lere. Njëherë kam provuar të flej me Straussin dhe nuk kam për të haruar kur. O lere, Straussin, me ti motra, a ju kur fleshe si fle me njanë? Mimi. Ma kjo për dhe këta mua ti? Me, ke fjetur me Strauss me? Oj të fjetur, bile dyherë. Dyherë? Për kur ke fjetur? Para po pas martesës? Njerë para edhe njerë pas. Ai, kur më morë në zborë? Bile në basë martesë buqim ka qëlluar të pjeje dhe me grupe. Me grupe? Memi, memi! Të pas kam vënë për kapanon e kështu. Grupe dhe qëfar grupe, shmore buqi. Ace of Base, Abat, ADC Din. Na, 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 mos mi kalo gjera që mua ti. Kjo, ADC Ria. Kjo, mos ka të bëj me atë shmundje, me atë flamën, me atë. Sida, sida. Aja, sida. U
ua mëre buqi që smerve shpare nga grupajë. Shka më smarve, se s'ka fjetur me grupe veç të rritë. Do të vej nemi ty, do të vej me qëfar do të? Po qëfar do ashti? Me kuinsat. Mirë. Me abat. Mirë. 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 Në një grup me qupa ka? Ka. Kur që është? Është e iso bejt. Po jam e iso të më verë mua. Dhe me emi ty. E të endrit morti të endrit. A ku të laj zi? Unë së tërë do të vetëm jo i kapanoti. Shaka, shaka bëjmë, shaka bashkërtore. Po si të bërë, shpejt e bërë jetë. Hem kash ku menja, o me u pejue. Ja, ma. A me marrë një gullë që i nëke. Gjëqere, zotrote, do të këndosh, apo do të punosh? Ha? Unë kam i zakon, tja. Unë nuk punoj do të pakënduar dhe parecituar, zonja Mereme. Mereme, thot. Meri, Meri. Nga e tjene këtë konfidensi, Mereme ti. Unë ka e tjene këtë konfidensi, Mereme. Unë këshu e kam tur fatur. Për një të atregoj. Nuk është në vënd. Lëre portretin e mbesës në vënd dhe luaj tuar të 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 bashkë. Si, që në mbeska? E mbesa. Po ku është mbeska? Se duhet. Në opera është, duke më pritur. Opera! Hej! Të shplatë të mojë me gojë! Idiotja, e i thot është në opera këtë do të sësnetë, që të thotë? A shkërë në mashkërë? Jo, nuk mune, më nuk e duroj do të më do ta... Nuk mune, e kupton që sa duroj do... Riri, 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 riri! Ti e ke lejë zanatë, riri! Po, nuk me do të në shkallë se unë ju dekonspiroj të këtëmetorë e Evropianë. Silja! Dere më fera Silja pare e të me. Por Silja, por Silja. Se u këtë shkallë, dhe gëllëgjere i tuaj që nuk kemi në shkallë. I se mund tjeni të dyri shpeska. Ore, që më i tuaj që nuk kemi. I se për jemi. A të tuaj, që ti, e unë shkallë. Au! Ti po vjenë që për së largu, ma që flot dhe tanë nga tanë. Ti po vjenë që për së largu, duke shkallur në bëndinë. Në përthamë për zate tua përgjërojë të randë dhe lidë. Te zememi! Ja. Gjati dhipi! Te zememi! Gjati... Që pëndë kam? Te zememi! Gjati gjitha! Gjati gjitha! Urla! Qarë bëndë të t'iske mbaruar akoma? Ma po të presi aty ma i gjitha. Mua? Po, kam një siari. Qarë siari? Do bëjmi me shpi? Parlamenti e aprovoj ligin e ndarjes e pronave. Edhe qëar shpije! Ambasadën Gjermani, mëj! Ama ka në njëshë i trashkim! Ka di ti se shdo të do të nëzjerë Gjermanët për jetë, oja! Las, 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 las! A ti e ti partizat, kështë nga fjalli! Gjida! Do të tretem, të kulohem, në kalim të kam bëstate! Të pushtojnë dhe të luar e të hapëza! Shë gjida! Dhe zë, ua! Ale gjida! Qështë kjo zërpisë, kështë këndonë? Ua, mirë dita! Ua, si e nisi tuk e si e që një mirë... Që nga si ma të kërë? Boja gjilë! A mi që prejnë taj burë që nuk dinë e si taj vargje e për nga shurin. Unë atë dhe mërësinin, a mi mas për shikok shu, atë nga sapin që dojnë të jepin që për burë. Unë për këtë punë se mara! Që se mara? Unë shprejnë të dashurin me hëngjarë në torë! Të se brova dhe i lasë! Bravo! Ja, shikok! Shumë mirë ka pëzën, këri bërë shumë mirë zë njëve, ka bërë shumë mirë zë. Sepse dashuria, për ndërpo, dashuria nuk mund të darë kur, jashtë ligjeve të sintaksë. Ua, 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 ku humbët mi tjerë dhe ku humbët mi tjerë? Kuta venë, kuta venë, kuta venë. Mirë duke? Mirë duke shkjo, jo se di kesht i nëzjerë, koni. E në këtu? Urdo. Ku humbët? Në këtu ishime. Salës, i mbeti koka prapa. Ku janë të mindrit e florës poshin? Në kërkoni, ne? Po pse ti, hyre në koncert, tezë dhe florës sonë të ka qërë. E shkëqyë, selektorët evropian, buzëqeshni, duar trokisnin, dhe për typnin, që që bakin! O se, bravami! More vesh në mëgjë për mendimin e selektorët evropian. Kishin gjerë mendje, në një mendje ato? Qarë mendimin i teze? Ato ishin të gjithë tepër po, tepër të emocionuar. E di si fa i italiani? Si da italiani, me si da italiani se kamera. Se un giorno, po, buserai nella mia porta, që do të thotë...
E kuptoj, lavdërojnë qupat. Bravo, Gjegri! Po italiani, italiani, po shi veçan italiani, moj kam tërë. Gjermani, po Gjermani. Po Gjermani. Qa tha Gjermani? Pa po. Shtajnjen mund të rënë të top. Qa kitë të të? Ne paska sharajnë, e bërë. Gjegri, Shtajgen muter, a i ta thene. Ma, shtajgen muter, Gjermani ishtë donë për bravo qo. Mirë, mirë, ka dhe Gjermani qo, mirë. Ha, ishte dhe një Angles. Ha, i kësho, bak, ma. Ska nevoj barku me, ka nevoj komedje. All the rivers run. Qipa me? All the rivers run. Wow! Wow! Oči na bere me zemro, hoće pika te reša. Hoće na bere pika te reša. Ozđir, ozđir. Oj paljar, oj paljar. O po e kemi gjetur me, po e kemi gjetur. Ti njoti, ti njoti. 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 Ti mua më merë pleshta. Hajde, hajde se të shtyp morrin, morëveshë. Po kemi gjetur. Ojtë kaldatën, ojtë të meron natën. Tjetër. Mirë gruaja qesh me te. Tjetër është beqar. Ja. Tjetër nuk ordesh jo. Ti e dite ze që mua muzika klasike më emocionon jashtë masë, unë fillova duke qarë. Qarë? Ua, zoti ma. Ta mamë si unë se të një gjatë. O te ze, a i francezi më shikonte që qaja dhe qudite. Qarë dhe qudite, do më zdo tjetëri. Kushtë si ke qarë si putovaqë këti dhe? E kjeler me sy hapur atë. Po mirë, po kur qave në sy të francezit përdore në një... Ishe gjera shpur gjera në përgoj gjera shpur. Më rafë pika më rafë mua. Po si më doni nga më në zhëja, unë dike dhe më fjallë me zhëja. Po ne, po ne për qartë shumë. Po ne për zhë. Goqi, goqi zemra. Zemra, zemra do pëjtë sajën, zemra s'kemi që bajë. Ti kujtës ato zhë. Ma e ke i gjetur, ma e ke i gjetur, ma me, ma thua, pjangji, po e ku e pjangji? Pjangji, pjangji. Ha, Flora? Flora është me atë pra? Me zhën e Francës edhe me një kompozitor. Vajza jonë shëqërojt me njërës shquar me zhë, me zhëzhë. Êshtë në nëjë qikë simpatik të zhë. U shmija i francezje? Ua! Si Gjogji Lipi. Gogja i mirë, pas ka qenë s'ka. E ti kush ishte i bukur? I bukur ishte aji, kompozitori. Si ishte? Si ishte? Si ishte? Ta mamë si klarë ku ti... Bëllë t'i pulli. O, meni, meni! A i bukuroshi! A i qërdi për jatë koncertin! A i me ka qërdi... Dume qëtuna, na! Pas një pensë! Qiko? Kujtë se nga troni që? E troni me undë! Troni me undë! Troni me undë! O tjere me undë! Tjere undë! Tjere undë! Tjere undë! Antar! Kuja, Antar! Kuja! Kjo më ty! Të qofsha, faj! Shqeqere, rëdëja, rëdëja! Dhe gjoni se të shkrua rëdëja, për një qitë mund ishte kryë artikull. Nësë kishte vend dhe mbeti vetëm njoftim, pa. Shqeqere, qiko, republikane, në republikane. Ju bëftë të mali kur falë, zotë i bëftë, ndarja e prona... Po që ndarja e prona... Në mërë kujke, e ka nga daruar gazetë. Shqeqere, Erosi! Gazeta me mire javës! Êshtë gazeta e puqit e blenë gjithmonë këtë. Dhe gjoni se të shkruam. 20 vjeqarja u gjvesh për... I hoqi! Jo, pasaj e paqe e pane dhe i qoqi e jo! Nuk janë që këto.
specialitet në muzikë. Një italian, një si kishte emrin? Si kishte se mos dëgjon ai fut Enrico Soldi. A Enrico Soldi ka bërë një biografi artistike Florës. Se si do t'jash problem sheqere, një zot e di. Ne vetëm kaq mund t'i themi. O Rico, o Byraze, grazia prej teje e in bocca al lupo ande nga Brindisi. Sheqere! Moj gra, thonë se po qirojt edhe një film për Florën. A e keni marrë disha? E po, Steiger mund të rundër topen atë. Një aftë e mbure cupën se është turë, po bëm gazi botë. Kusht turë, sot? Ma të e lëvdo në Europa? Mos e lëvdoj papi që më këtë dhe sigur jam unë. Panjulevska Europi. Panjulevska Europi. Të shkojnë Europi. Panjulevska Europi. Historinë e muzikës europiane edhe dëgjoj budallëqet e një vojaxhi. Po ti çfarë bëve? E po bëj ca llogarira se na i kërkoj nesër në dikase. Po unë të thash të studiosh historinë e muzikës. Frymzoj dot, nëse më thënë dot. Po se randa jo. Po sa jeni se ne simi artistë, po jam punë të çupë. Do të bëheni buçi familje artistësh. Vajza ka filluar të shoqërohet me njerëz të shquar të artit. Po. Ai kompozitori ka filluar ta çupkis vajzën. Nesër pas nesër na vjen këtu në shtëpi dhe ne të dy duhet të dim të flasim dy fjalë për arti. Shiko, me një të bëftë lipi, a i në qovë se vjen, nuk vjen të qukisi historinë e muzikës. A i vjen të kërkoj dorën e qupës. E, do të qukisim ne atë. E, po. Po e tani se ka rau puna. Dhe se tim se i kujteshte, nga është e gjbiografi ka e. Është të duhet biografia, nuk e të gjove gjithën se shpartar. Është kompozitori zoti, dhe kryesori a buqi është i bukur si artist film. O, lere, se që për vitrim, për kalupe duham në atë. Në bërës për vitrinë duham për trampolin. Se? Se do t'a marri qupën tonë dhe do t'a edhi FIO! Në pishin. Se po shkajmë nga trampolina në pishin, një rrejtë. Në mënyrë figurative, tash mu në mes të Europë, ku është qupa? Qupa, qupa ka gjashtë forme, të të mbaroj. Pa, po, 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 Gjilda, qupa, nuk nga sëllë dhe a berë për ftesat. Po, mi me do t'i si jelë, Gjilda, ftesat. Ftesat, i kam porositur me barak të verë, me një lule të bukur, shiko, nga fill të kuqe. Shiko, me një të bëf... Dua t'i bëj për shtypje të gjithë. Me mi bëj, si duash, po t'u bëf të lipi. Shiko, nuk ka nevoj për ftesa. Më lidh kalabalekun, i njoftoj njerëzit gojarishneve. Me goj? Me goj me. Po a di ti se kush do t'vi në diklinjen e Florës? Di unë se mos t'gini thalli o mua. Sot ima, po do t'vi njerëz të shquar të artit. What? Do t'vi kompozitor. Do t'vi në ambasador. Jo. A të ishe kulturor. Po se me leje që nga? Pa, do t'vi rrasin leve. Do t'vi nga shoqatat, nga partit. Nga nuk e di. Do t'i rrasin leve. Të gjithë i dua këtu. A tangërt morti, tangërt! A tangërt morti! Mirë se nuk të rrisin dhe në një formacion të kaskave këtu për ndim. O e shkreta unë, o e shkreta unë që m'ka zënë rota bishtin me këte ignorantë. Po mime, qdo që e fut bishtin nga rota i me pjeri në nasës. Pjeri u nazës qitesh ka dhënë se ka fluks makina edhe përqëndrohu, kur të dizet ajo gruaj e jeshile, atër e kalon. E të mërsh me buqin, mua po më luan të beleku kokus kur se ti më bënë stratës këtë tush. O shpiti, nipi, po më bëjsh aka, më bëjsh aka. Po bëjsh aka, o të bërë të nipi. Ajtë po të qikë. Pa në po të qikë, e mire lejë për ndashtë, po të gjërë. Unë nuk kuftoj. Si do t'a bëjmë këtë ditë lindje me tërtat pa njohur? Më falë, ndoj një nga tanët, ke ndërmën të trasë? Nga tanë? Nga tanë? Në asë një mënyrë, asë nga të mitë, asë nga të dutë. A mamin ti më? A mama! Dëli mama, mama! Mamin ti më një jam e detyruar të aftohë. Se ka të kompletin e pigjanave me dragonja për nesë që do t'i habis në kuar. O lere se një 3-4 dasma që kam qenë unë, njerëzit... Ka një mandin mës atyre! Dragonve japonesë sa teme! Po mirë, po më falë, po i ma qequa që s'ka dragon japonesë, po vetëm pulla dhe këndezë. Qeqo, nga s'një një mënyrë, është një fshatar, a i me një gjutë pak dëmër që do t'filoj nga romuzet. Shanjërin e shatjetrin do t'na fyën e europianët. Pas ta i ti di,
Se po të erdi qequa këtu në shtëpi, mami im nuk të shket. Më falj, më falj, krushë nuk njoj njëri tjetëri, u vetëm të tëmë dhe ti matë kam parë. Për këtë më se kam në fajnë unë? Në jo, se ke fajnë ti, fajnë ka jo temë, kizi. O të më thë kizi. Po që? Dhe ke njësë me në fshatarët kizi. Në duqo, në duqo. Mamin tim, mos ma zur në goj, more vesh apo jo? Ashtu. Nja kur i dhe dërbardhë, 20 e ca vjet martua në nja 3 vjet ka që mje mua. A dika, ignorantit, ajo është tëftotë, është europiale, është tëftotë. Tëftotë, për, ajtë përvullonë, ajtë të nga emri. Qizi. Si, sigur të kam betur qizë në përdhemë. A me se pëshaka, pëshaka. Pëshaka se unë vjerën e kam me vënd të njerë, kësë të dikjo. Ube, si ube. A i thrasim edhe ata dy këshu, ta bëjnë dit lindje në kështë. Nuk kam halin e tyre tani, ti merë desh. A s'ka halin e tyre? E po t'im bide ma delbra. Po së erdi qequa këtu, të tëm, asë në njëre tiranës më ke qasë. Voqe. Urdo. Të jemi realis. Të me. A i qequa jus, nuk i plotëson kushtet tjeti ftuar në këtë darë të dhe pikë. U më qafsh, po përsa jo, kizi të në qa kushtet plotëson kizi. Ua, mami! Po mami me mama, do të ti numëroj, buqe? Numëroj. Një. Urdo. Ka studuar me këmgulli autor të lashtë edhe flet me kompetenca për ta. Ua. Dy. Ka një gjyshi ka studuar për mandollë në Stambol. Po që ma nadolli, a nadolli të gjyshi të në të dërbarë. Është një fakt, Buqi, që dëshmon për originën e familjes. Ska nevoj, dihet originari nga majmuni është. Buqi flas për originën profesionale. Në, më falj, të keq kuptova, he. E treta, ka atë kompletin e filxhanave me dragon japonez? Po. E katërta, di pak frëngjisht. Jo. Pak, pak, po, me një shqiptim të kulluar, pak i zjeni. Ue. E pesta! Urdo. Zërit e sajtë dobët jep një kumbim bombastik. Ua. Doma? Jësë duem e. E skëmë. E po t'i gjore të e. Ato, që plëcona i, qeqoj. E para, është veteran. E jo, t'i kemi qëruar e sapet, veteran në korin e pleqve. E dyta, rakim. Na, ka fa! E treta, unë s'kam qenë, koptohet, po mama jam ka thënë që në rini, babi ka qenë që kje fli. E katra, kizi për njish, që qua, jam shqep që banë që. Pastaj, kemi dhe të pesën e të gjashtën, po, ja sekrete familjare. Më dëgjo mirë se përse nuk e shto. Se nuk dua që europianës ta marrin vesh që ti originën e ke nga fshati. E po nga fshati e kam ojleme nga fshati. Lush një ajo në qytet e asfati. E të hengër të morti të hengër. Të hengër të morti. Po edhe Europa ka fshatu, budala. A pika, Europa thot. Fshati Europës. Është i mbushur me grada qela, me disko klube. I love the movet, movet! I love the movet, movet! Ande, ne do të malkosh njeri i duaj të rojit gruaja në këtë mosh. Jo, se ato kumbujt e kastravecat në ato, lafte, nafte, lafte, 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 lafte! Nuk ka nevoj t'im bjellin ata kushqin, se kanë... Kanë makinerit të tëra që i prodojnë pap, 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 në kaqë, në kaqë, në kaqë, po dhe të tëra. E, në kaqë, aqë, edhe ti mbi dhe me ndjenë, mërë veshë, do maten kaqë ka sraveci sa duar, nuk kanë. Dikjo, po, sërë, në qejë që aftu, unë sa teme, jathu i kemët me mash. Do të bëjt ashtu si qëtëmë, edhe pikë, mërë veshë të jo. Êshtë emërin tim, është emërin tim, shpia. Buzilia. Buzi.
Silja po mos na kanë dëgjuar duke u zënë? Po jo, po ne avash po flisim. U qik qesh një qik. A buqe, a të bëth të me mi qesh një qik. Si shdot, nuk qesh dot. Lëm shdovën, bëjt që të duash vetëm qesh. Po së më mjerë, me nuk po të e të si ka bëjt. Se me mi, po më pushon zemra, pëse. I në gjitha frymët me një shkallë. Shkallë, brak, lorë, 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 isi të qëpë. Nuk ka ndonë gjujo, është ati poshtë, me atë kompozitorin. E di që kemi ne? Fikim dritë atë. Bërë, me të metë, do përgjohën qifte. Bërë! Ka balkoni, ka t'i festë, poshtë nën plate. Da shurin e vajzë sonë, foto t'i ne. Da shurin e vajzë sonë, foto t'i si ne. La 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 la, la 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 la. More Gucci sa bukura, Ersir, këto poçat e neonit këtu në rukë se që t'japi një gjëndjesi në novelat e Dickens. A, jo të ze, kjo t'kujton e gëdë më pason. Yeah! Yeah! Se besoj, kjo është atmosfera e Alfons Dodes. E kam thënë nga njerë buqë ka mendime geniale. Wow! Wow! More Buqi! Po kërë qënë ka brunë! E dhe qa përsa? Fatima! Familia jonë ka nevoj për bruna, se jemi gjithë ku qënë. Po në ishë mishë punë se dalin fëmit ku qëzimë. Më bë, se të gjova ca si zëra njerëzish. Mos janë prindrit e tu? Sa i turp që është kë kompozitori që që ka sërë të të ratë, ja? Rrisit të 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 ramë! Në prova, nuk ishe mirë. Qa? Në duke se që nga që ti pirë. Edhe tani më duke shpak e zbetë. Gje parën si, pojtë në konë sa lekë. Në base të duke më këshu nga dritat e nga unë. Shkami, zot kjo! Shko mirë e poni kronit! Ba, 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 ba. Ba, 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 kërnace nga fisi sem s'ka gjatë. Papi. Ka? Ado? Ka pra? Partiturat. Esta. Do, do, re, mi, do, re, si, do. Toto... O Zandri ka murion. Shkojnë të kjo qoska të pranë, amë i tas ashure. Zandri, i kam shuminat, djep që anë ashure me tasun. Shkojnë, shkojnë. Qërë të kanë mirë? Së më leta pashë se aji ishte mirë dhe kur fapë që që nëzori një si garushte. Mi për pasaj, i tha jo më hajë. Këtë i tha s'ka! Mi brava! Qëmë t'i mi brava! Qëmë t'i mi brava! Në teme! Në tromakse! Bo pa trokitur i pjesri! Më falni, unë erda ba... Po që ka marrë dhëmë të më? Që ka në shkopi me të dajte? Ku? Erda po erda të shikoj se si ka marrë të mure, po mirë pas ka marrë se... Ja me rakni unë zonja me reme! U t'me falni, po që e kam pasur në fatoru me... E do në këtu e kam fatoru, më do në të rakni! Mirë pasë në mirë, falemderit. Falemderit shumë, shumë mirë. O, gjitha, përcivë. E qërën të e zemë së bëmë? Boja gji, po i që nga qepur Erminis me pompë në dorë tjetëri. Hajde se kemi haldinë të shumë. Si, orde. Kalojnë qipu? Urdo, vazhdo. Po, qka kemë që përcivë? Qka kemë që përcivë?
Dhe gjokë tuti, mos eja ka shpesh se ke filluar të bish në sy, mos më hap avaze me këtat, lutem shumë. Por nuk mund të rritë do të patakuar me gjithë. E kemi lënë ta vëndin e takimit, orë në takimit, ditë në takimit, gjithë. Pa e diunë e vëndin e takimit, orë në takimit, ditë në takimit, të tëra i diunë, po. Ishim pranë dasmës, kush do gjohë përmysë, si me dorë. Si u përmysë? U përmysë? Parlamenti. Qa parlamenti? E shtu e patin e ndarjes e pronave edhe për 5 vjetë, pa. 5 vjetë? Zëmatoni? Po e da u do gjë një tjetër, jepë, po dorit presë të një. Dijo, Gjida, kam edhe një variant tjetër. Qarë variant? Atëse, atë regoj, këtu onde. Qarë? Urdo. Urdo. Kratë të kabina më? Kështë të bëjmë. Si ke bitë me? Po, po, po. Urdo, asë e një? Urdo, ani? Asë të arrojmë. Hajde, mimi! Hajde, mimi, hajde! Hajde, mimi, hajde! Qef, mimi, qef, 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 dëgjo tashi, tashi, o i kam gjamat një tjetër unë, o më duken dy trampolina. O mos kime rak se këtë trampolinin tonë e ka palosur, kjo tonë e ka bërë. A ma të shpet budalalo gjë? O budalalo gjë, unë kam eksperiencë të madhe që. O, mimi, mimi, o asi qenë kam këta. O, mimi, mimi. Shku në nga binën, mimi! Bosi që nga kjo kulluka! Në ripën! Mimi! Ja zbathi! Mimi, mimi! Këta si kur bëjnë keq! Qa është keqi, më buqi? Keqi shloj mos më nëze! Mimi! Kjo më duke si erminia, mund! Mimi, ku e ke meskën, mimi, ku e ke? Boja gjipo, ja gjipo, ilën ka pompës për mrekëmi. Bekshu. Ja bekshu, ja bekshu. Qik ma gosht. Pa brava gjitha. Brava gjitha. Mirike, shumë mirë. Ami, kush e ka shpikur këtë modën? Modën! Po modën gjithë botën Franca e shpike para përse. Me vërte. Ajo është po modën e para Franca. I lumë të Franca. Po ato shkenstarë pa Amerikës janë për kaqë zilosë për të shpike të Francës, sa që kanë zirë një metodë të rejtë. I këthejnë të gjitha gjyrat për së prapëri. I këthejnë të gjitha gjyrat për së prapëri. Po, bile dhe hënën me jytë duan të këthejnë me për poshtë. E dhe hënën me jytë këtu të këne? Ua, sa që. Opa. Ua. Del njeri u shëtitje kur pap të konju. Për shumë. Jupiteri. Shkemi, yli bukur mirjeni. Mirë, falem derit ju mirë. E keni parë gjë mërkurin. Ashtë tek beautiful i ma për ditën. Sa që vërsh të vendoj njeri ju me hanën të fotografohet për të. O, dhe dhe, e ditin që këte jetutje, njerëzit në dojësit mëse për para. Si dojësit? Me kohë poshtre? Kështu që nuk do konsumoj ma asli pal këpuc. Në vend të këpucve do konsumohen dërashk. Ma, po mirë, po si do të eci njerëzit me kohë? Ja, e dhe ta përpojnë. Kape, shkarë të përpojnë. Më kare më prakëmë. Edhe tjetërën, me komparsita. Gapi, tre, katër. Pram, pam, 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 pram, pam, pam, pam. Mi qafsh, që u da përvoj dhe unje? Hajde, stresë, hajde. Tre, katër. Edhe tjetërën. Kape, opa, edhe tjetërën. Tre, katër. Pram, pam, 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 pam. Më gjësot, që dajtë të mërë. Imagino buqin me këmë përpjeti. Do dalin dë njërës? Po. Zdo kapen më krapë për krasë i dipur. Po si do kapen? Shalë për shalë! Ose, eze, do takojnë dë njërës me njëri tjetëri. Po.
Do t'i thot njëri tjetrin, si e more? Si e more? Jo, jo, s'ka ma shumë. I sere, mo. Si e more, i sere. I sere, mo. I sere, mo. Ashtu. Do t'i thot tjetrin. Mirë më mirë, po kemi pas shumë punë. Rëmi, rëmi, op mi ke surë pabë shumë në punë. Rëmi, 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 op sënë për mishë. A, u te zë e surë për mishë. Mi ke surë pabë shumë në punë. Rëmi, rëmi, op mi ke surë pabë shumë në punë. Ua, da po po një. Rëmi, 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 op mi ke surë pabë shumë në punë. Tërka. Isi, Remo. Rëmi, rëmi. Op, mi ke surba, më shumë në. Do t'jemi të parat që do t'a shpikim këtë modë në Shqipëri. Ua, më! Do t'i matë, Isi. Ha, ato shqip... Top modele. Ua, bëm sfilatët e zë. Personalitete, trata ambasador, konsulator, afarist, artist, edhe me imin pa bijuterin nuk shkon. Prandaj do të vesh lipi ty nesër në orën 8 një 6 varse, një 7 dyzylyk. Sa kishta ke? 10. Jo me gjithë të kemve. 10-1. 10-2 naza do të marrë. Edhe një 2 ripa se së të mbajnë, po të bje. Shibu, e s'qek më shumë, se kaq shumë. Se kaq shumë? A ne du, lëbëjma angët ytë dhe pak. Ytë dhe pak? Në si mërë? Nese për shumë, ajdi. Aji, Miguero Sanchez-i, ambasadori spanjol, e ka kostumi blu, me mi votët blu, nuk shkom, s'ka përpjasi, s'ka kontas. Rëndaj, kur Miguero atë këtë veshë kostumin e zi ose blu, si ta këtë, me mi shumë embër, pa embër shumë i fut vatë të kuqe. Rëmi për të parën, atër rëmi të dytër. Kur sal të kërkoj nga Flora të luet diçka në nopja, nopja? Detrimis do të lozim arjen e Don Basilios nga Berberi Sevilles. Auuu!
është Cipuni. Oj! Në shtë Cipuni, Cipuni. Verdi, rdive. Je po Rakofloqi. Fillojnë? Fillojnë. Nita. Rëdhë, tre, katër. Treni më gjane, apo së është edhe koha që lëvizin shumë, hypin e zbresin, hikin e vin, nuk ishe do të mesy se të meren mën dhe kokos. Na gjithë kjo lëvizje, do më këtë lëvizëm i qikë tansioni mua. Oh, po s'ka gjë, na shtit në shkojt e qupa, do pinje në ato adelatet, dhe do më kaloj. Sa ko bën pa ardhur të qupa këtu në Tiranë. Sa pas ka ndryshuar që Tirana me gjane, po Europa, pa ma Europë që n'ka bërë. Ja, me për këtë do t'i palani qupës. E me këtë do t'i se dhe bunkeri këtu që n'ka. Po tortur këtë e blejën me gjane. Po këtu që rëmë kushur gjithë kjozë, ka me të keqen. Ja të pjusë të qërë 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 këtu një herë. Usa e lopri që. Shko! Më kini pa një gomarë të murën pëllarje. Po që bej që i shkretë, o që më lodhe të rgjitë nga kemë të rejtë. Kër, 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 kër! Më ka rirë këtu të kjo barana. Jo, jo, që që nga baranë të telefoni. Po që bej që i qenëm, rushko, rushko! Kër, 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 kër! O që më lodhe nga kemë të rejtë. Ah, i varpi, i varpi, i varpi që u loqe. Aman e më ke pari në gomarë të mërë. Nuk e ke pari. Po që shdo bënjën, aman. Qera vjek të uërë? Veqën! Veqën! Që më redu një? Njëre! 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 Helak! Se për të punja për tonë, e të pëshesh. Kua do t'a gjenjë të diskretu në dhe? Rushka, rushka! Kër, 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 kër! Qa për atë të njërë! Hajt, hajt! Hajt se t'a regulloj një më t'yko, hajt! Hajt! Ke faj tjerë, jo. Ka faj unële. Këtë malë tyrë ka sapa. Nuk të lehet jere fshate të hanë, mu rizat hanë. Mos pa tunë kokës e të avashu, mu në vesh, morat. Tu! Ke karakter me vete të poskajnë. Qa kjesi, jo. Nuk u zonë shikoj një femër se plasis të palë një këtë. Eja zek të qofë. Qa do t'i them sa të shogja atje në fshatu kur të marvesh baka pëndajket e tu, ha? Ti do prishesh me të shogje, do më ndash edhe mua nga krushku selfo. Hajt se s'ke fajti jo. Po të mora nga me vjetë e uonë. Kjoj, jo, po t'i të tur pronë. Kje fajti. Qa shikon? Ti mendje se kështu si që ka zanë ti, ka rëzik të hapën shqitë në fshatër. Hajder, hajt. Hajde se si jemi për kasabane, këtu nuk të shesyri një dorë bare i tu fjonjë. Esh mushu kasabaja plot me na ato, kjo shka ti thonë ta. Hajde se jemi mira ti, ohoho për bukuri, jesh i lek dynjaja, larkëre nga gazetat, nga partit politike,
larkëre nga trektare ma trapas. Shkurte sapi rushkov laj, në fshat qdo gje është e mirë dhe e bukur. Qa shikon ti, pra për femra ti e? Igor, Igor, pëse me ty do mere mune? Urdra maj, qa qeshe? A i t'i shqy gëmari? Pse më i ty të pas ka parë kjo rrushkulli imi? Kje klasis të palurje? Qa thua të ore rrushkulli? E ma i gëmari, gëmari, kështu ma qojnë. Po është i zgjuar që rataj, të gjitha i kuptonë, vetëm gojnë nuk ka. Se më ngriu qa. E, të mora vesh, të mora. Qar thotë? Thotë për ty që i e zonjë lezeqë. Shati që duket nuk do ka lauz, po. Asuash. Qfar ke aty në torbë ti se zgjeta gjona? E, unë këtu në torbë kam ja dy kokje mollë. Pisho pak. Kurdo. Të mira që nga në sajke kile. Nuk ishes. Pse? Po të mjaftë këto roza t'i kejnë qafët. Ua, e. Po që nge plak në tukë, zotrot e pse s'dua, a? E, po në fshati jemi në më qupa plak. Kurdo. Kurdo. Bagojën edhe mos më thuaj mua qupa plak, more vesh apo jo, mora thuaj. Po që i zdo zotrote të themu qupa shpathia? Jo, deri ka ro. Në shu, e? Pika plakut, po në del puna dhe me ruazat e grave, pale. E nuk janë të grave të ato, ma jo, janë të qupave që të ti. Jo, e po kur ma heq, vetem për qup ti, pse mos të heq edhe unë për djallë simpathik, me. Jo këtu t'i djallë simpatik. Kurdo? Pa vështroa të udhën tënde se s'ta kam gjenë se m'ka ardhë shpirtit majtë hundës, hajde. Vështroa ti udhën tënde se unë si pas Andresës këtu e kam shpinë e djallit. Ikë për kokët tënde, ikë, se do na shikojnë tokë e do thonë pasaj që i thurë trahti plakës. Ua, jo kështu. Kurdo? Kontrolloj e të fjallë kur i nxirë nga goja, nuk jam shoqja jote, unë jam zonjë grua. E, kështu na ka lepi zonjë grua duke shti tokë. Gratë edhe pjepri nuk shikojnë me sy, provojnë! E po, një plak të tim fshatar, biqim sëz dhe aventurieri, o në shtëpinë lagje, po dhe në kontinent mos të keshë! E, të mora vesh, të mora! Qfarë të dore? Po, për ty që je kuqke lezeqme! Po! Po, gjenë tu! Një të fshatar dhe dukesh, sikur ke maruar shkollë në vakabondave! Në, manjak seksual! Beqareske stagionuar. Hajde rushko vlaj, hajde. Kam pare, s'kam pare, po një grua plak që ka ikur nga vahti. Edhe i ka i vajtur pyta në kartë. E kërkon të langoset me gjingla mingla për ben element të pasigur të shokirin tërnë. Po hajde ti se nga vajtimon. Hajde, hajde, kërë kërë kërë. Rushko, rushko. Rushko, rushko. Qa e këti dhe? Shtëpi e këja po kino marë? Jo, po këndonim, po këndonim neve. Qështë po këndonim? Se këndon burin me zë krabës? Nga një e shumë e raste. Pu. Hajde! Shke faj tjërë? Urdo. Që këta shkoll tjërë? Nuk të lash atje në fshatit hani më rizat a kebër të tonë. Qa që ka? Ullu njerë o baba dhe pas taj toli. Do të shaj! Pasaj të ullu! Ku? Ku do ullu? Aja, e rullojme, se po pastronim. Një minut, lirojme. Lirojme nga shto këshu. A, shumë. Ullu këtu ti. Që kemi, si, mi sarë? Do kemi, a që? Si ke që? A, e lipi. A, kur të shonë në mes të grave, ti me këndon, më vjen ti kërkoj të falur alaut, ti të bera gjusim burre, gjusim grua. Jo, që so? Ju shema i nose. Rami, më shumë Rami. Ka me? Rami i thot mira jo. Më shumë Rami i dira jo. Na fol me goj me njose se na bërë qefi në plekiris. Se ja kështu u shumë mira për bukurin. Mirë, mirë. Pa këndonje, pa kërcimje. Mirë, mirë, baba, mirë. Vëtë ma që atë keqe gjyshi ty mo.
Po sa mirë mi ngri ke kemë të bërë. Po më mirë se jo tebë mu. Hajde te gjysim. Hajde se më ka marë mali gjysim. Po ullu me ullu. Hajde më sër ka dhe gjysim ta. Po ullu me më qëpin ngrash. Më banë mendë kur këndoni ma ere ku ishe e vogër ti me gjysim. Tuj, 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 pulat e deti ta. Tuj, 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 po, pulat e deti ta. Tuj, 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 dhe baban njerë unë pa. Më të më përftë të gjysim, kur bora telegrami për dit linje të dame. Më të më të të E pas të lajmëruar të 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 edhe nuk më gani kamë këti ikë. Ama për ty më rishor ka dhe gjysi, tu bëf të gjysi të syri ten të mejtën morë. E këtë tjere, Lipi e mora u me kasabas. Duke qeshu me njeri syri, duke qarë me syri tjetër. E Lipi, po kjo qupa që kakariska si pulë shjerave tu. Mos e është ajo, mbese sa të sotje tjeri ma herëna. Ajo, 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 ajo. Ajo, mashallah, sa që nga përë ajo. E, po vetëm 14 vjeç ishte atë. E, tër ditën ha, është bërë si puto laj gjatë. Tamam, tamam, mos në kao të plak. Po, që përmi këti maj, nëse. Ajo, papa, një minut, një minut. Ajo, akoma nuk shmartua një. Nëzitome, nëzitome, që përë, që nga e vonuar shumë ti maj. Shoket e tuaj kanë djemë të shtarëmë. E po pasaj e Lipi, meni po u pojtë, po dhe do shkundra i. Shkundet më po shkundet edhe nga fshati që përnë. Ama në e po shakusi e madhe. Vapë, shvapë, do të vishë në banjo, të përshë një dushë. Jo, e qa, da. E më po liroju të ti t'ingarkua. Hajde, re, Lipi, hajde. Hajde si pas kanë zbardhë kumlat, hajde. Si u pas ka qeshë u buzaj. Hajde, hajde. O, nëse. Leroj që i ka të hejt betë maj se që ka vem plaka atë. Që deshe më babane i kemi të tëra. A shua, po po nuk i deshe ti me përë. Abash, abash. Abash. Nga duen, janë nga fshati. He. O abab, e të të je bëjnë pekat. Ka më, më jose më se mirë gabim të jo. Kafe, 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 kafe. A, jam i lodur dhe ma ato shpirti i kave. Jo, në mbushe dhe nga jë të mave neve. A, shdo edhe. O të mave, he? Të mave se? Do pim nga njeme babase, s'majnë majnë që shtemi pim. Ure, o nga zërvendat. O, që kemi nga fshati një? O, i falat. O, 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 rrushko. Kus është kur rrushko? Gomari bajnu se kam lidhu posht balkonit. Posht balkonit? Kuta të lirë? Në me shatesa? Të pengo të transfikure? Po, gomari, më qëndeshe me. Shime qëndeshe? Unë atë kam shok, atë kam vetu. Që më ogërko benzine vajburi? Ja, benzine për shturkë më... Harinur! Hajde, hajde! Hajde të marqat kërgje të paltu shkaterin! O të pulsa të bjuska të vojtë! Ja, bjuska të vojtë! E, lemi një shkime gratë! Uaaaaa! Paska me halë të vojtë të halë! Pikër në treqë! Me sigurit ka humu burri ty! Jo kupi! Kurda? Burri ti! Ma se zërme goj, se ka 20 vjetë që më ka vdekur, mora vesh mora huaj! Të rënë që vetë, edhe ati i qoftë dhe u liftë. Po lashi, përndia ja merë gruas burrin nga preri, kur ajo s'ka qatë bëjme me te. Pika plakut! U mama! E! Me te po ti se do? Êshtë një e një ura ime. Pas i së të vjen tur, mërë një copë plak, fshatarde, ju përshëllen grave dhe botës nga balkoni. Mërë të shmë paneti mu atë shushkën të ndë atjen shatë. Jo to, magojim o temë, magojim. Shushkë e vetë për të isha më gjithë disë ka të veqareska të për kasapane. O, zotë me të bisedojnë, unë pa duke shi që të shkonak je. Jo to, mos të se konaku me gojmo, mërë vesh, mërë atuj, ashtu te, plak, kuq, me njura.
mërshme. Unë nuk mund të bisedoj me ty. Me ty duhet të merret policia. Vashti. Aki e ke vëndit i mërë plak banal. O, vashti. Do na trëmsh me pulcin t'i. Po trëmsh që t'shkemi ato. Pra pa djelit nuk paske vajt, pra? Una? E, vetëm nga unë hiqu. Hiqu po tërë. Va? Hiqu. Hiqu! Hiqu! Se mu qepe si dheltra pas boleve tasit. Kësht kulmi, me ty nuk mund të merë mund, tani me ty do të merë vetëm policia. Vavash! Barvesh, plak, ignorant, banal. Jë, veçareshke, stacionuar. Policia! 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 Rendi! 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 Ua, ja me kush, ku telefoni. Alo! 19-a! Një rast me një plak fshatar vagabond. Po po këtu të kabina telefonike, po ju pres. Do më trakë. Ke për të parë vetën të nëson dhe në televizor të nga zëdhënë si i rendit. Na! Ska është të më bëjë randi publik mua. Do të shumë. Jam i persekutuar. Edhe ti në doni i persekutuar? Jo po talë. Po mirë të re? Unë thras kaskat blu se Afrike. Kaskat blu! Kaskat blu! Kaskat blu! A ma kështu vajti më da? Ja kështu vajti, fshatar! Së rjas dhe unë ata takije blu të miqe! E qëfar e anë këto takije të blu? Stampistat e fshatit tim! Ua! Po unë thash të gjenim me kosesus, poj! Oh, bobo, ignorant! Separatiste! Ignorant! Ka se të regulloj unë! Ignorant, banal! E pësës! Jezit! Fshatar! Ikojte, ikojte! E vajt t'i mori! Ke 20 jet pa pur t'i mori! Dhe qares ke stacionu! Se bajme këtë njët! Bajme! E vajt t'i mori! Bajme shë bajo! Bajme shë bajo! Bajme shë bajo! Me qajnë kockat. E siguri do bjerësi. Ama, shurraki madhë është edhe kjoj marshë e kuskat. Maj pa nuk të pjeta me kruske. Një shpjet e mbrantim. Jo se u pëndërova vandina. Ja, ja, ja përpikim të natë që ka posh i theru. Apo nuk me tuturoj dhe ato të shkreta endra. Brejnë këtë jetë i krushke, kam par një endrë të turpshme, unë po të bukra. E di si mu bëmëje? Si kur ti jetonje në ato ishujt i ordigia, si i thonë. Dhe herë më bëshe si krushka, herë si mbretëresha kalipso. Herë më dhishe se si mbretëresh, herë pagje farë. Jo, pagje isha dhe unë, po unë për para i kisha marë masa. Kisha dhe një nga ato letrat me vlerë që parlamenti të dërgove të një. Kur unë të dërgove letrën, mbeta pagje farë dhe mundohesha të mbulohesha. Kur ti fap, të dërgove të një nga ato ushtaret e tua të më banin duart mua pasaj. E kështu që pete ku në krushkë gjani film papara. A si mbaroj filmi, edhe bere me mua shtë desh qefi, me dorzove në parlament që të me hiki në imunitetin me. Dikjo këtu, do të mbyllësha të gojnë?
E moj po e andra janë më ljumade pse prekesh ti. Dan baki edhe nuk dalin. E po, plak, shatar, vlakabot, për e parë po shon jetën time. E ke kabima kërë? Unë e kam kabima. Ja, nuk jam pa kabon. Ti? Jam njeri mirë. Qafsha ditë jam njeri mirë. Moj po, unë nuk të njojta më për para, se të kisha njojtu për para. Ja me pa tjetër soj, da kësim bërë më apetit. Dere më thoshin njeri baba mua. Re që! Re që! Lëmoje dhinëre. Lëmoje dhinëre. Ashtaj milje! Po hitore, hitore! E, moj po, ato edhe ti, natit të shketu dhe. Ja, jeta është e shkurtër dhe i natit nuk harrohen lehtë. Qena e amullet. O kryshke, e të thinë ti me e të thinë? Qarore? Që buku. E të thinë? Ja. Ka bimi ma? Bua. Ku është nuk të thinë që buku në kotë qërone të dynja? E që të mbletë në amje, po të banë tjetë njeri pa. Pra uvoj e të të thinë që kryshke, e do marrë zhve se sa letë të të ndjes vetë. Po hitë mblere hapë për të more. Të lemoj të lere hapë për të ti, se nuk është kja me ti marrë. Po hitë tu ti më lere hapë për gjithë zhbelan për të themë. Po të lemoj gjithë zhbelan, vo. Të ti e mos ja uprisim fëmive, aj të pajtojemi. Jo, he. Nuk dua. Po. Edhe të lutëm largo. Po dilë, dilë për jashtë. Po, po dilë orë dilë për jashtë. Se me të gjithë ditë brënda pas kustalit të grave. Ani dikë për jashtra, në lëra hëtë kumon. E, që do bej për jashtra, unë sigur të kërkoj grua. Ja, maj të ke kamon, në kështë kamon. Zotot e si të kështje e fokrushke. Nda shërin, nda shërin, unë këtu dërin. Nda shërin. Kontrolloj ato fjallë kur i nëzirë nga goja, mërë vesh apo jo. Jezit! Dhe jo këtu ti. Mos me thuaj mua jezit. Se po qesh unë jezit, edhe dhe ndrejtë të shi jezit e birë jezit i pasaj. E po, dhe në baba të të njajë të në fjallës. E po, dhe në dhe mama të të njajë. Oh. E, kështu që jo di do jetë lastit e pi lastit. E të mesh. Ha. Jo, e. Nuk mund të jetoj do të me ty në një qati, o unë, o ti, kjo pur nuk vete. Meri? Si të kështë. Meri? Si të kështë. Po deshe ri, po deshe i. Unë. Meri? Oh. Po është të mëj mama? Urgen! Për të fundit të lutëm, për të fundit të erë. O, u, o, këtë plakë në të shpirë, nuk të bëjë. He, kruske! Ma të saron nervat! He, kruske! Foli pelës! Je, se unë do rrë dhe ca ditë, hadë. O, ti plasë pelës, ha? Ti për kushë, una? Po, unë s'kam pelë, ti të gomarë. Nuk përnë të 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 gomarë, të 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 Se vdaleshka! Jo, tu dhe! Tush! Ka e ka vëzhdëmin? Do të rikë du sa të më doj kokra e qefin! A shu, he? Ja qëtu, si sa të rikë! Sigurisht e shë sa të rikë! Sa? Sa të bedhemi nusë? Sa të duash, kajtë! Kajtë, he? E po na! Kajtë, bashkë! Sa doj që të rishë! Edhe si doj që të rishë, unë doj rrive një 4-5 ditë pasë! Ju nuk të për! Mos të zini ma! Na! Na, këthej një glënçke që të mbeshë vete. Me gjithë se i paske kësujer një aty më duket, e? Jo, ku që aty? Tre! E mi hajtë bëfshë mirë, kjo! Kujdes të që kënë kokë! Bre, për që është kamë? O bashkë moda e fundit e Europës! A kjo që? Kjo është prendaj, ti andej, unë këthej. Bre, unë këthej. Ike dhe kujdes, e? Na, një minutë, një minutë! Ama ne të kizin! Kipë që kjo e të mera kërë? Erof, që atë keqë? Në. Kurdo, kush është Kizi? Kizi është vjera ime. A vjeri? Jo, ke do me hypa bajtë këtë duket mua. Baba, ju lutem shumë qeshtje. Koli sa teme. Qesh, mama, jasë sa të duat. Je, zonja Krushke. Ha, sa mirë ma loj ke fjatrona. Pa, boj, mos, nga qyteti jemi se mi afshati. E moj qytetarke. E, kushti bosh? Rëmi mamre. Rëmi mamre! Esni, esni shko.
Nike supra më shumë në po. Se më zisi për qesha dhe kësho. Shkimi pa në vaqim po. Mama është gjua e Europian nga shpike e francezve. Rami, Rami, o piti sej. Rami. Eko, Rami, jeso. O piti sej, Rami. Rami, Rami. Rami. Po ti, baba, ku e di këtë gjuk? Unë e di se flet vetëm Europa, po që ne fshati? Je, je, po. Fshati yn është shumë afër me Evropë në nëse. Me fali zonjë, po, se zonjës me lune në duar duhet t'i abdorën dhe parë se me së kupojnë është zonja shtëpisë, apo? Jo, jo, jo. Jam mamaja e zonjës së shtëpisë. Mamaja! Mamaja e të zonjës së shtëpisë. Mi e pli pak këmbën zonjë. Shfarë? Këmbën, këmbën. Kapeni undën me ty kishtë. Jam pak me gripë. Anë, bo. No, bo. Pra. Ma vaj, bo. Ma se bom, është vajsa juën. Do tuket, tuket. Luanesh? Ando. Luanesha? Djevë Luanesh. Edhe jo. Lopa. Bravo, Delia. Ej! Vajqon. Bro. Qa përre të tjerë? Êshtë Viktor, baba. Po piktor, qa pune bëni ju piktor të re? Buri ju, ajzo një! Jo, jo! Ska nevojnë për shpikime, unë e mdjej. Êshtë për glori gjallë, një për tërësaj lasht aq edhe heroik. Një model mjaft i bukur për afresket e një kështjeve të lashtë mesjetare. Me se mund ju të një majzojnë? Ne, zoti piktor, kemi ditlinjën e vajzës, ku është 20 vjeç. Ale? Po më përqeni zonjë, që nge një krua me kërkesat e larta e urrokjane. Ne i sotë! Bani që qesh, po qesh, po të kam pesë, hajtë të rejtë. Ka ish kreti ti e paske jurë. Pra mua më duhe zonjë të kompozoj darkën. Ui. Sa vetë me ndoni të ketë tavolina kryesore? Vënse, 25. Gjashtë do t'jen me kostume blu. Blu. 3 me kostume bëjqeli. 4 me kostume kafe. 8 me kostume të zi. Si. Dhe 5 gri. Gri. Me si. Si. A kini raki? Gru. Ubra? Kira, raki. Me raki po. A, kira. Mita. Mita. Rakia është këmë shimë. Si do mos ajo e Laskovitut. Bravo! Jo i gjeti e rrushbullit. Unë nuk krioj do të thonë, nuk piva i gotë. Bile, duhet të thonë që, kur kam qënë unë i vogën, ime më paska pasur dy gji. Një me qumë është një me raki. Unë pas kam thithur nga kjo e rakis. Rakia, zhëm talentin që qa. Ja. Më unë zonë pi, pi vërtmisht. Edhe nuk e le talentin që të bëjë sy. Vani që qesh për qesh, po të kam prestajt, të që të haj. Nderit falemi, shembo tëplo, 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 tëplo. Zuarge. Gazpach, gazpach. Gzoqë, në letë lukëri pak nga e. Hajte të. Në mordi gazpach, gazpach. Po jo me gjymo, pi me gotë. Luj! Unë mendoj që kësoj pak e së pjath, duhet i abin njërë lullaq. Lullaq? Po. Kurse këtë pakën tjetër, duhet të lymë në një njërë dizele. Qiko, je që e i futi qëmë blekë saj. Kuzinjeri, nga s'ka në mojë për shpegime. Unë ndijë, e nuas më banera të urli. Të rojë, tava e kosim. Mirë, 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 falem, nërë, po i qëtë. Rojë, po mos bishë shumë ma që të përë. Olo, gjo,
pardon, unë mendoj që përveç dyre faqeve anësore, ne duhet të luem, zonjë, pa tjetër edhe qiellin këtu lartë. Qiellin të luem, pa si u luka qiellin? Të luem, mama, të luem, se ju përgje po e kërkon e Europa. E viva Europa! E viva, e viva, e viva, po mos e tërë të shalezi e kemi pranuarë. Qa, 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 qa. E në taksi, zonjë? Taksi e taksi. Kësërës i lëndika? Kësërës, kësërës? Kësërës, ajo, gjithë të natër këtë. Unë bendoj që këtu në faqen e kraut të djatu të ndosin pa tjetër disa riprodhime të Rembrandtit, Rubensit, Botticellit, i natyrë morte të brakut. Pa bukur, do t'i ishte tu, sajnë. Do e vendosur që paricat e Van Gogh. Van Gogh, po. Që parka të bëhet sa më populore, këshu folklorike, me taban komëtar, unë mendoj që duhet të sjedhim dy piktura, të një piktori shqiptar me famë evropiane, një farë Ibrahim. Po si ka Ibrahim, një Ibrahim? Jo, mama, jo, e ka. Jo. A fusha? Jo. Në jo, që a fusha mali? Jo. Duke që ka bregu. E më kujtu o mama nga një komëshin që kemë patur ke palatin 176, një skandalozi jo vam bregu. Bravo! Juve jetët e ka kodra. Gjberi kodra, gjberi bregu atë u jafri. Gjësuar dhe njerë? Shëndete lu bëri pashin nga e, edhe një qitë bajzat. Falem meri, pi. Qkemër, amar. Gjagji! Në mëse u bërej laq. Ndroj rakia, Gjagji. Jo, në ke një Gjagji. Rangaj! Unë them që du t'i ndrojmë edhe këto, por dronet këtu. Por dronet? Kua? Si t'indrojmë, ku t'i qojmë? T'indrojmë pa shtërmanës, zojnë. Si, po, po, të ftuarit ku do t'ullet? Po, t'ullet njërë! T'ullet ku t'ullet shpëtuat nga të ftuarit, po? Po, që të vëmë? Në vëndë të dyre, zojnë, në duhet të dëndosim pa shtërmanë të tjera me përmasa gjigante! Hajde këtu më që? Po! Qamër të karike të shëmtura, gaj kiri gjetër, ma, gaj kiri ma, karike ma. Edhe këto projektorët duhet t'indrojmë pa tjetër, se janë qërkone bojës pelikane! Edhe këta bazhurin e kiri marke piramida duhet e gjurë kynje, pomë. Pa tjetër, edhe këtë salën këtu, duhet a luej me njërë tulle, po ta mamë si fabrika tullës që është privatizuar të një qërë. Jo, e zesa, zhojnë! E zesa na duhet! Na duhet e zesa se do të luem mombiljet! Edhe juve pse qefni, keni qefni uare sa që qefni. Juve duhet të dini gjithë për jashta! Këtu duhet rrinë vetëm europianë! Përveç duhet kameraman dhe këtu afer. Edhe si për këtyre poltroneve, neve duhet të ndosim shilte, shilte këshu orientale, me deve, me gunga, edhe me gjamia. Erda i gjmer! Jo qyqja, son, jo qyqja! Po shpende të i qkoku! Figore të i gjemë dhe pa i të! Vërdemë! Mimi të lakë! O, të lakë! Mimi të lakë! Hadë që në përgjës të lakë! Na, po jo mua, jo mua! Kizit! Mama! Hadë t'il përgjës të! E bukura! E shtrenda e dashur me lullet të bukur, mama. Tika e drejqë. Me lejoni t'i uqiras me e këndë popullore tiranasa. Këndë qoni, kësë e bion, o s'ta mu sa të keqe e paska. Bashë për mirë nona, e shë e bion, o s'ta mu E këtë i... Hajde, baba! Zroni! Jo një minuse që nga telefoni, Zroni ju, neve jemi
Literi familjes. Ui. Yes. Si. Da. No. Orosho. Evkaristo. Kush ishte? Ishte centralistja. E po që shka pike zes? Kemi qenë në pik të mëngjesit që po i presim të europian edhe s'povin e s'povin. Do vini më ma po me siguri i ka penguar shiu, shiu. Wow. Shri për tërës, rodi gjithë qjeli, së të rodi, rodi. Ama, shurati mata është edhe ty matë. Jo, thash, ty do të naturproj sotë me europianët, mori ku puna. Ja, lua kroshka, u lua, po të dhemi prapanica ty. Lua, të mërshme. E me që po durojt kjo trejt një shpanar. Babda, ju, ma, ju lutem shumë të rejtë. Ju lutem se Zilja, Zilja. Zilja. Droni, u neve jemi. O, gartjes muqës gartjes. Gartjes kamerades. Ja, svini do të. E po punë qeveri e zvaret nga juve. Gartjes muqës gartjes. Buenas noches kamerades, buenas noches. E kush ishte? Ishte Armando Vita Caruzio, mi guera Sanche Alvarez i Doci. E qërë është gjithë për kalami gjatë, mërë lipe? Ma shpanjoli? Ua, po pëse kajti gjatë e paska? Në përgjësi spanjolët që e kam të gjatë. Mi guerua nuk vje se kanë deshje me demat, bam, bam. Po që? Ma, ambasadori spanjol, mi guero Sanchez i baba, nuk vje se ka pritje në ambasadë. O pika, po pëse sot e gjeti të pritje taj? E prep të barku e prep. Zilja, Zilja! Zilja! Dhroni u neve jemi. Stefani? Cili Stefan? No! Stefan Kapuni, mora ishu qatës. Franz, Shqipri, Franz, Shqipri, Franz. Oh, Stefan Papuni, ishu qatës Franz, Shqipri, Franz. O si një mëre, mëre Papuni, fëshë pësese? Jo, mëre. Ua, mëre Stefan, që më ti. Që është mëre? Ua, po si do t'i dhe memit, mëre Stefan. Si do t'i dhe memit, mëre kam edhe me zemër memit. Ma, ma, Memi, memi, e motre Stefanic, ajo peqareshke lasht, ka thyër zvertun. O, pika, pika plakës, po pëse sot e gjeti të thyër taj... Gërdala, dreqit! O, gërdala? Sla gërdokull pa thyër? Alo, Stefani? Ua, lëre, lëre, Stefan, shna the, i ku darë katanin, ati do da kemi mandinë që me... Si kishte emrin buqit? Dhoke me dhoke, dhoke. Të falja bu... dhokes. Të falja, miru pavshin putë nga na ime. Tu, në tekshë, shala. E po, si u prishin ta njerës me mama, si u prishin, ha? I dhim se të shqeshi ti do sjedhë për qupën, e më nëzirë tjetëri mua, dhoken të thyrë në mes. Apo që? Kamame, kamame, gjithi djali, kamame. Zilja! Zilja! Gjema jo, jo, se ne më përveshë Zilja. Gjema që nga zije! Zilja! Zilja! Bombaju, bombaju! Bombaju, ma se po u feve ti, s'ka po misteri që të njitë. Droniu, neve jemi lideri. A i rullau? Cili a i rullau? Si? Qartë ka mund të? O, pusherin të parë më duke bjenë. Babalard motra i kemi. O, o, a i rullau? O, ljake! O, nga të kemi, e më faljë. Po nga, si e ke atë mbjemra, qketi? U tole, tole! Tole! Dale, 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 dale! Bukësimi kam shumë e tole me to? Ta! To! Uo! Tole! Ashtë të përthyesi i gjermanishtës. I thuaj duhet vish pa tjetër se të kam të kostumet blu. Të gjermani, thuaj? Herë, tole a herua. Shtajtjen mu të në ndoj tope. Ja, mushën dhe tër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 
Se, sepse
tesa që i me shoqe i ka dërguar të shoqit, i ka rëndor së shoqes. E shoqe e ka putur të shoqin për emne si me shoqe. I shoqe se ka ditur emne si me shoqe. E shoqe a gjenios dhe me të shoqin, që që pëndajt i shoqe me të shoqe. Me vërtet? Si? Po me gjysh pëndajt? Si, po në hagë, në hagë. Po që gjysh me mama, jo. Njerin ku shi tjetërin aneks, marina. O, gjelose, me meri gjelose. Ja, me jo, është ta mama jo. O, me këto butaleqe që po bëjmë ne këtu, do bëjmë ne gazi botës. Ua. E. Ka nuk putua, cila është ajo botë që ne do të bëjmë i gazi. Ajo botë që është me mirë dhe nga meni, edhe nga lipi. E dhe gjonë, maj mama. Ja kështu më gletë për mua gjithmonë. Më shkoj e da me lotë nësi, më shkoj me të rap të pika, më rap. Jeta më ilu se është pas ty që të nxjerë suratin ashtu si që ke e këta. Shtrem të ke, shtrem të nxjerë. Ndrej të ke, ndrej të... Ja, Florin, Florin të dy, Florin. E po, pëse nuk të uaj ata mamë si surati jo? A se ke më të mirë? Po, të gjom të ti. Ha! Dori të lafi se s'ka lezet, mba vëndin aty dhe mos t'i fryz zjarë. Ua! Jak shumë të trebë. Se sa e djenë zjarë, fikë se sa? Ua, ja, dhe më të mirë. Po, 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 kam dalë pension. E da shumë të shka lezet. Shikja mo e zilja! I zizja! Kukës një kukë, ne kemi në kukë, ne kemi në kukë. Kukës një kukë, mama, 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 Droniu! Rëmi mamre, rëmi mamre, rëmi mamre. Më pani që qesh po qesh kota, ka më mes të hajtë treti. Luan, luan, luanesha, pjell, luanesha dhe jo. E zesa no pari. Bravo, mama dhia e gjete. Ua, ua, ku shetë të vëllë, Viktori, ku shetë të vëllë? E na kash ku menja me u martue. E zesa! Buqi i gëlqerja! Që miri! Mori, mori! Zire për jashta se më t'i muan etë. Aha, mua nuk më nëziri do të për jashta se më së shpeti do të bëm njeri u i shtëpis, zonja me i reme. Ua, e për këtë me i reme, smauqit që smauqit. Sta e qdot, me sta e qdot! Së bëm kompromisa ju, i qëndron për slita saj. Me faturaj! Mirë prapa! Mirë prapa! Nata! Mirë Sandri, ma visho ku i përbohi tonë! Tramponini! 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 Mirë se erë, da të këtë në lasat si papikë të një po u në rire hato pini në nukë! Dhe pëmartuar se majnë kemët! Që jem me specializim në pra. Vëqo! Na të kemje! Na berati, gjaqe. E të gjanë maj kroshke, që na berat sak. Se egzakt të moku? E. Kur të shkosh? O, berat sak! Do t'i kosh i garanci edhe? O, berat sak! Na që më halë një e beratitër. Nga kalaja, gjëgjë. Si pasi ka? E, të gjarë me kryshka, që nga kalali. Se e këzek të mo, kom satash edhe mjëtë të një. E. Më... Falni mua. Juve, që jini nga Berati. Nga ju kemi. E ka nga emocion. Mi të kojmë njës, mi. Një minut. Desha të them diçka, gjagje Filipini. Më të pare pa emër, mos të lërë, po. Shuaj e në këndër mund të thua shtuaj, po mundësishtë jo me përmbajti të shumë. Në përmbajti të shumë. E përmbajtje dashurije që të shkeme të... Ashtu. Ashtu. Përmbajtje ashtë kjo. Ashtu. Unë me Florën... Ashtu. Duhemi. Edhe... Do të... Ashtu. Fejohemi. Një
mirë, mirë, po, po pëse një vrikosë, se shtim se në video. Me vrikosëm që të shkeme ta? Ashtu. A e dini ju se dashuria ka nevoj për... Për ashu, a? Ashtu. Për konflikt? Për konflikt? Nuk ka... Dashuria! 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 Papa, droniu, neve jemi lideri familjes. Tash na doni neve. Flora! Flora, ju do njube. Alo? Alo? Po, në regu. Po, po, do të vinë të gjithë. Miru pash. Ku do të veni të gjithë? Janë shokët dhe shoqet, mami, presim që të festojmë ditë lindje. Po tëftuarët që i presim të vinë këtu? Ka dhenë përgjigje në telefon. Jo, të tjerët kanë bërë shumë ftesa. Ftesa? I ka buqi në tirtanë. Zemra do bëjtë sajnë, ajo! Wow, wow, wow! Po që të bërë, more pile, që të bërë! Në pritëm të gjithë dhe të tisë do mëna! Shkoni! Shkoni! Unë me mamin do të presim këto. Do. O mami nuk vinë, mi mami nuk vinë. Në gjohë se janë Europian, do të vinë. Se exakte bërë komë sa. E po mirë pra, boni si të doni, ne me buqin sënë te. Juhu, tisë! Qipni me, qipni me, qipni me! Shkoni juve, unë me mamin do të presim këtu. Më duke se do të presim ne atje, se exakte mo, kom sa, ma mor. Hajte, hajte, ti që e mohi, hajte. Hajte, shkirë ti papë, o ju i papë, o ti që e mohi. Qëmarë zira bërë në këtë botë? Letë këtë shkollë tjetëri sa të dojë, lajthit nga mendje kokës. I bëko që e grurje e shjo. Më kini parë i gomarë të murën pula një, ku e shjo. Që më në të një? Hajde mos pikë në sytë më një. Hajde se vetëm me ty mund të mene veshur. Thank you.
Mirë Davaj.